Banorët e Malsisë së Lezhës kanë ruajtur me fanatizëm një objekt kulti të besimit Bektashi, i cili përket shekullit të 17 dhe njihet me emrin Teqen Sulti. Banorët të cilët vet janë katolik, po kontribuojnë për restaurimin e teqes, dhe nisma e tyre është prezantuar pikërisht në ditën e Kurban Bajramit. Harmonia fetare sipas tyre është e shkëlqyer dhe çdo 6 muaj në këtë teqe vin besimtarë që kryejnë ritet e tyre fetare. Absolutisht, ne do t'a japim këtë kontribut, se është i diçka e veçantë që në komunën e Koçit ne kemi një objekt kulti Bektashi. Në vitin 1966 është prish damtu i pjesë kësaj, është zbuluar për shtjegullat. Ma vonë kam marrë venin unë këtu edhe e kam rujtë ta. Vinë njerëzit falen këtu edhe unë rejë këtu gjatë gjithë ditës si njerëzit. Përgjesi monumenteve të kulturës në Lezh Paulin Zefi shprehet se është e habitshme, se si nuk është identifikuar asnjëherë më parë ky objekt kulti, pasi mbart vlera të jashtëzakonshme arkitektonike. Është ruajtur në gjendje shumë përsosur, siç është edhe sot, në kohën e sistemit komunist, ruajtur me fanatizëm nga banorët e zonës, sepse 100% prej tyre janë të besimit katolik roman. Pas rindërtimit të një kishe në Mal të Bardhë, të Kurbinit me kontribut të komunitetit musliman, ky është një tjetër rast i cili tregon se harmonia fetare në vendin tonë është për të vlerësuar.